Të ndërëm shikus ju përshëndes, për kuda që jene si gjithëherë jene me emisionin tërën blerat e folklorit në DTV apo Darsma TV. Kësaj radhe për emision jemi në familjen e Ibrahimit nga fshati Uglar, gjithësisht banus në Gjilan, jemi në konokun e ti, jemi tek vllau i dëshmorit dhe bi Ibrahimit me familje ti, dhe me dashamirë sonte cilë dhe të narëfejnë sonte për jetën dhe vepëmtarin e Vebe Ibrahimit. Por, nuk është e rrugës pa i përshëndet edhe familjarë tjerë cilë të jetojnë me grim, në migrim, në Gurbet, në Bruxelles, në Zvicër, familjen e Vebe Ibrahimit, djemë të vajzat e familjen e tina, nipa e mesa cilë të i ka atje. Ibrahimi, mirë se të gjetëm konokën tënë. Mirë se artë. Falem derit shumë, ke arë për Zvicre, për me realizu këtë emision. Falem derit shumë. Falem derit dhe për juve, që jeni monua dhe juve, falem derit kryesisht bashkë prej te, që jeni të nësu ma shumë, se na vetë, po në ngotë vetë, për dina këto regla, të që vetë, edhe këna arë teri që. Falem derit shumë. Vepra tina është shkaktare, vepra tina. Para se me bisedu me musafir tjerë si të janarë këtu, do t'ja jep fjallën për një biografi që kurt, drejtorit shkollës të Uglarit, e cëlla e mbën edhe emnin e Vebe Ibrahimit, dëshmorit, ku qëndron edhe plaka apo busti për kujtimor në atë shkollë aty. Edhe dua t'i falenderoj rapsët sonë të mbës bisedës si në kanarë, nga Ferizaj, Lërzim Ahmeti me Lërzim Hasanin edhe me Milajm Veselin nga Gremja nga Ferizaj. Falim dirës shumë. Zëtëri dojtërër, mirë se në ke orë në misionin të në sonte. Falim dirët, gjithashtu. Emnin bëja, emnin falë se. Unë jam drejtari shkollës që e mban titull në dëshmorit. Emni jëtë? Agim Saqipi. Agim Saqipi, po. Më është pak më me zonë. Po, gjësëse. Para prakisht, duat falenderoj, jemi ndërruar dhe respektuar që në mesin e një familje që pati një njeri të idealit dhe më të patriotizmit që ka bërë për poplën shqiptar. Falenderit shumë. Me që jam si përfasu si shkollës, duat bërë një përshkrim koherent, dhe thët me atës që ka arkivit shkollës. Dhe thët Vebe Ibrahimi dhe të lindi në 23 maj të vitit 1938, shkollën fillore 4 vjeçare krejohur në vendindje, qysha atëherë, dhe thët njihen si njeri besnik, dhe thët ku mësus të asaj kohë që në klasën e dytë nga arkivat që kemi gjithë në shkollë, gjuhet Mustafa Kokaj, dhe thët ishte një mësimdhës i cili kam dhe gjumër dhe i ka dhonë, si më thonë mësim dhe e kam zidë në qashtin komptare dhe aj qysh nga aja kohë dhe thët ka fillu të zhvillohet në shpirë dhe zemër në shpirë dhe thët që është ja e tjetër më pas dhe më thonë ka kry edhe një shkollë tjetër në Tuzën të Bosnjës në të këthyër nga tje qëfar shkollë ka këthyër? Shkollën teknike Natko, dhe thë, më vonë këthejhet këto dhe fillon punën në kombinatin e tekstilit, në teqë që Natko ka qërë. Për fatkesë dhe këmë rrinë dhe për pak. Dhe pikërësht, aty ajë edhe më përsa ofërmi u njëftua me gjendjen në të cilin gjindej populli shqiptar. Dhe thë, duke parë se udhësia e asaj kohë ishte pikërësht dominante nga sërbet. Dhe aj në asë një mënyrë nuk është pajtu dhe dhëtë me qëndrimet e tyre. Dhe kështu me disa bashkëpunëtorët e ti, të cilët i ka gjithë aty në atë kompani, dhe filluan të mendonin në tekstir për festimin e 28 nëntore. A konë biografi në jamën të punëtorëve? Jo, në tekstin nuk kam mujë me siguru diçka emrat bashkëpunëtorve, mirë po, dhe të
Aja që ka dije do thëtë që aja ka qenë një pretekst ku Udbja, Sërboslave, në atë kohë pikrish nga të filloj për ndjekjen e ti. Do thëtë kështu që është largu nga puna të dhe në rrethona të ndryshme do thëtë është për cilë, është bo, do thëtë presion bi familjen, deri sa ka rritë, do thëtë përshka që sigurie është detiru të migrajë, të shkoj në Austri, do thëtë në vitin 1971. Era aty, ai asnjëherë nuk rreshti së ndaluri, për kunder kërsnimeve, do thëtë që, që kishte nga Udbja, do thëtë ai sa ma shumë frimizohej, Për atë për komp. Për komp. Dhe thët, aty ka qëndru në bas të asajt që kemi lezu, dhe thët, deri në vitin 1973, kur shërbimin sekret austriak e paralajmëran që nuk mund ne, dhe thët, të sigurojmë, sepse je i përndjekur nga Udbja e Jugoslavijës. Pikërisht do taj në vitin 1973 detyruar largohet nga Austria dhe u shkon në Belgjikë. Po, pa e ndalë vendimtari? Pa e ndalë. Jo, pa e ndalë, po duke intensifikuar sa më tepër. Edhe ma shumë duke u frimzu. Edhe ma shumë duke u frimzu, do thët ai njihet dhe është organizator, kryesor në për protesta, në mërgat, për ngritjen dhe vendisimin e çështjes kombëtare. Ai ishte i vetëdijshëm për sfidat të cilat do t'i kaloj dhe është mjaft interesante po shohim në librin një deklaratë shkutur nga do thot nga ditari i tij personal ku thot unë Bebe Ibrahimi nuk do të vdes por do të ndroj jetë për atë vej dhe liri për Shqipërinë etnike për flamurin kombëtar kuqezi me shqiponjën e zezë dy krenare. Dhe në fund, shtët, amanet studentëve kosovarë, kombi mbi të gjitha, gjaku i Kosovës nuk falet. Bebi Ibrahim. Zotë i shpërbërë. Që që ka botim këtë liber, mësi jem tash të të këtë? Këtë liber, gjithashtu ka botu edhe Hazbi Lalica një bashkë, Shatar, që kam pas në derim kaftu dhe më ka dhuru në libra, në? Falimderit, falimderit, pikspari veprës dhe Bebi Ibrahimit, pasnoj edhe ata që janë mënduë, sa do pak. Se ne dhe mënë kontributin e dëshmurëve dhe pintarëve, si dhe mos, në këtë bosën e plësojnë e kur, po Zotë i shpërbleft, ata në gjithere, edhe i shala në vetë disome që s'pa, ku pak, thëj një fjallë, ka në të mëve, ka një gurit vogël. Në një dritër shumë. E tash, shkojmë të mosha e fëminijës, Ibrahim, vëllove bijen, Sa vlasnin e ju? Katër. Katër vlasnin? Po, katër është dy jena. Ta është jeni gjallë dy? Dy. Sa fëmijë të babës krejtë? Me motra, me vlasën? Me motra, me vlasën, gjashtë. Dhe bia ka qenë maj mali? Maj mali ka qenë. A keni vrejtë ju në atë ku? Dhe primtari me tina, para se me dalë, drejtori falëndyrë dhe edha një rezume, një biografi. Mirë, mirë po sa do këtë ata është njëtën e përdeshme si vla, si familje, a keni vrejt, të mundë që është piqë? Se unë përshan shumë mirë, jam kom në atë kohë, përshan më lajë kërë kom që shëta drejtori, mirë si, po, përshan më unë në... Pikurit dhe mandatë të përshan? Unë në 89, bashkën që me mojtë, me në mojtë, me në veç, kërë këthu je pituzë. Pituzë? Po, si botë, e mojtë me në Mirë. Po, e mojtë sajnë a konë fatu një konë njeri shumë. Në regullë dhe, po të është dalë me pak sajma në kërë në mërë. Po, që aty që është ta drejtori, që është a i shkollën a që e ka kryje, ka të veqarë. A mo vepim darin e tina, me shuk, me nuklear, me... Me shuk, nuklear, a i kur nuk ka treguve, që këna e dije, kujtojtë mu që a i natën gjithë morën ka dalë për fshatit. E mo ka ka shku, a ka me tush krasnicit, kërë që kam, me tush, po, a karadokin, Kënena kam që baba, ka pot kontakte me pleqat e raj. Kur dur vebija në gurbet, a dole ti? Ja, vebija ka dalë, unë jem konë 68 në ushtarë, vebija ka ardhe në vicit, ka ardhe shumë shpesht e unë në Kroacit, sa më të këpo shiku, jem konë ushtarë. Ka ardhe në vizit? Po, ka ardhe në vizit një herë. Tani më të nëna më ka vetë mua të, për shumë, a ka nëjë
Oficir shqiptar, anë, këta në mëjnë, i këmë thonë, po, ka, e, një të majlë Malici. U kamën aj, kapetan të dokë në ato. Kapetan Ismail Malici, për po Savate, u kamën aj. Po? I këmë thonë, po, anë, shaj që shtu, me qenë është i naltë. Po, qysh, unë, këtë veja peta, mujtë dhe qysh me anë kontakt me tonë. Të në unë, ne, të mo, aj, kur kanë dëzhurë, qaj, unë e këmë blipli e kush ka arë lavë, edhe i këmë thonë që po ka qef, unë të kohë me ty. Edhe aj ka arë me mua, për shumë kur më ka dhonë lepër me dalë, unë ka arë dhe ato, ato unë juftuë, me ato, te ka pia ku dashme. Të në më të në kur e pashë unë lëto, mujtë gati, aj mu markë në vizit, lavë, asë i kishmi kushët atëre për në arë në vizit, aj. A lëto muja të arë në vizit, të unë, unë shkësha me lypën lepër me dalë qytetën, këtën edhe, asë këmë ditë une që ka dishka lidhe ma, që ka unë kontakt me atë Ismail Malici. Po, a? Po, ja së këmë të pas lidhe. Dhe Ismail Malici, pëse ka punu atë, do të ko ka kërë shqiptar i vërtet. Po, të e ka lypë më të na, me që lemat. A po, a? Po, këtu, ka thonë, cilin vetë, me që lemë ka lypë me ndeshi, ja me ndeshi. A me ndeshi? Po, me ndeshi ka ra, thua, që ashtu. Ka bon ndeshi edhe. Po, da me pak. Te bashkëtari ti në si moshatar, a ju, moshatar? Ja, e on basi dhe bikëm thonë. A ne basi, te Ferizi. Ferizi, apo na tregon pak rjetimet të tua me dhe Bebe Ibrahimin, Rëmetlijen? S'kam kumë i sa se më kara shkurt me ta menetërë, dy vite të kanë e bashke. Qaqësit? Ibrahim, po. Po e kam dhe kujtimin. Një hodhe pyta, se u përmen këja tjerë në të parkuve Lidhja Vardarit. Bodi komtar, këtu gjitha përmen qënë Lidhja? E Vardarit. A, Liga? Lidhja një organizat. Një organizat. Veta Demokrat Shqiptar. Po, që ashtu. Sa shka o që kje pacare be Lidhja Vardarit, a bëngë më shbyqa i ri. A i vesh kjeqit, po, për Vardarit, a ta me kone jona, ta jona ta është ta. Qysh atërë? Atërë, beli, vëta, mu ma bon, për Vardarit, a është e jona, do t'ijen, të keshke adin. Se isha e njëtë nga, më ka përvedi qysh, edhe ko bon një se batin e tina, e një rovë, si t'ash përza, s'ash përkurkur fotografijit e në verit. A i kish bon, dhe një zekë copa. Shka dhime, në shumë ka me kujtime, për plasë. Qaq dhe qaq, shka dhime. Një zekë copa, ta dhe s'la kush se mërë, ta t'isma që morit, më s'ja pas të në verit. Oh. Se ato e kona aktuale në verin, nëse në jo që ismaq që marrë, nësë në jo si e rinjë. Aj, atjere, i mora me shkje, po në këshëm kështë lypë dikur 2-3 vetë, ka 5, që ato në anishin që jetë lypëshin, do belbëzëshin më sjefla. Aj, ta që belbëzon, zërë e morë, se ismaq që morit ka qenë si katolin me fotografi. Po katolini, jo foto, a e në verit foto originashtu, me në veru. Si shkje pa kejtë rikë sopa, se onë e bana kajtë, si belbëz të nvjetëm, që se mërë që më që mojnit. Aty e vrejta që aja tjere nuk e ka dojnë bëllë në vjenë, po në ismën që mojnit nukon. Ka dojnë në vjenë, po e ka dojnë si të mund në qashë. E një preja, diktaturë e tine, po më do gëtë mund, që e nukon ka tonë. Ja, si shpreja i. Të në thash, kërkuna, ka mund si në gazetat me në i siguru për Shqipnijës, po më të ka të interesum. Atyre pak o konë aktuale me ledzue, me e është nëjë patë siguru Shqipërije në re, një redistë. A po, a? Ajë, vëllën, kështu shkru me emën, be emën, i ka shku në venin ku punon, revista e re, Shqipërija re. Të në një ovë, se prem të shkuva, ku i të shkuva, të abon me dita, shumë më faljë, po, shpesh ashtë po i këta, sa kipë në një mlje dhe diplomatëve në Innsbruck. Në ashtë vjetë Allah, i të po full për Austritë është? Për Austritë, gjatë 2 vjetë vetë, 7-1-2. Sa shpëse në Austritë, në bashkinit po ka shpesh po i këta, së po rinë të na, së në në dilë dhe bashka, di shka, po shkretu mua, bon, ka shkretu, kresht jaj, me mua, si smakit mua, shka të qa une. Sa ka ndonë për të mua, e? Jo, mua dhe po du, jashtë mi ka përdu, dhe të ku t'u i për e anu pësha, bashkimi komtarë. Ku bashkuon, tash, se mi përmen ke informacioni që në 45.000 në Rumoni, kemi pa ka dhu mund së shqituarë, ka është dë shpetë, atyre, atyre i digjaj. Ku bashkuon të ashkejt, vec kjeqit, a bashkuon, bashkuon. Ka mesi 7.3. të në mu, jena ndo. Ta ka në jetë bashke fatë, ka në bëhaj gare, këtu, a i kun përgëdhesh, kun njeri i dashëm, bësësh,
Pa nësme poni dashës, kish mujt me vepru. E? Qashtu sa ka vepru. Falim derit. Falim derit. Se për të më frelë shumë, po da nuk mëjnë me të vajëzit. Mëjnë me ku am të krejtë. Vëllohi. Mirë se erdhe në emision, mirë se erdhe në emision të unin. E, dhe unë e mirë, që i një ordime, ku për gjetë ju, me ku për shilju. Falim derit. Në ashe, për shkatë bëtë në shkashaja, unë e më konë njeri pashkuhën. Edhe i pashkuhën? Konë në ata ku, ju, që nuk i thonë vjetit kërforë, që ku vjetë e vërupën, gjonë e gatë. Muj me ushtime një profesor, që duhet? Ani mire. E, për da më një. Së në në cishë kodar? Ja, po për të ka dhe drejtë, pravuja është. Po këtu, pravuja me fërë drejtë. Për këtu se i këta ku kësaj treve, ka rejtë shkenë kom trima, ma si vebi, i ka nëruë, edhe i ka përmend, po nuk kënë përmend kërë nëmë, që atëherën kërë ndalunas me bëbër në gëtë, nuk ka gudu njëhet fosë të bërë. Po për punët ilegale, Trevës, Kosovës, mjëngjit emrin, Kosovë, se deri 1966 në ponushtorë, s'ka gudu kërë kush me përmend me thonim i Kosovës. Ka e tje ish kosmeta. Kosmeta. Edhe këto janë mastromës Rankovicit, po kone Rankovicit, basi e bi, këto i ka hest ashtë. A e në morë në bosë, basi ta dem, a dem dhe moqit, a e në morë në bosë, me të shkasnikit, po për të me të shkasnikit ka fokë që gjolla, ka me letra e, me qindra e, ka njerë gjollë, që ka vujtë edhe bojnë me të shkasnikit, basi e bi të i rigurë. Për ma vujnë, ata e në mjetu batëveve për diasforë. Ky ka bu në të ku këtu helemtimet e krejt Jugoslavijës, ka bu fotografimet, ka sotë... Në lë qëtu, do me të vetën, të regove ma erët, që shu festuve 28 nëndohëri. 28 nëndohëri, do me të vetën, me zjarëma. O, në 28 janë kudha sotë, të dojnë ahmerë, të kodë të hadinë, të të njërë, Ja, me unë, basi dhe bi, kemi kollën zjarë në të kohë, zjarë. Duhet me kollë për 28 në ndurin me ditë që është pove pavarësisë. Edhe me fëdhe, të konë uri dhe bisë. Të monë veprimi, veprim të rria tine nukljarë. Veprimi dhe bi Ibrahimi, ka tjera gjona nukljarë, ale pashkë. Tjera gjona, ta është. Ka pas në është gjona tjera të kumbit, ka fuar në kohë konak, që hinë basi dhe bi, që nuk e ka zonë fjollën e qoshës këmëtore. Po, ka fërë shkut, so mës mero, të nga të gokë komunizmi. Ata e ka një kohë e shka. Edhe në vitet ma vuna për diasporë. Por edhe për thamë edhe për këtu, me fërë drejten, titullin e ka posë komandant i ushtrisë me Ibrahimi. Po, a? A këtë duhe në Thalypje, në Thalypje, Milkas Rihut, në Thalypje, në Thalypje, që janë, që ka e kanë shkollën, o konë komandant për një ushtri shqiptore që mi orë ku hasi ku që jërë dhe mi Ibrahimi konë. Atëherë? Atëherë në të ku. Une, në të ku, a boli ushtar Shqipëris, bomim, që shjo, të është jem dytë bomë, me argumente, bemën, bjemën. Sa i shqiptore në diasporë? Janë diasporë. Diasporë, qa? Edhe këtu janë, aja duhet me konë, dikonë. Kë nuk u zonë, une këmë posë dhe një frikë ku në luftës, e këmë posë ato me vullu konë. Rejës Ali Hoxha, General dhe Armotës, Shqiptare konë, Rejës Ali Hoxha. I Shqipërisë, a? I Shqipërisë, po. Këta e në konën në rritë hujë. Këta e në konën me Suidhisën që në me Sponisë dhe Fransë, në rritë shujke. Po, me konën shtarë, General dhe Armotës e konë atë konë me emën, Rejës Ali Hoxha i ka thonë. Edhe, për atyre komandonda për këtë reunin të unë, këra dohë këtë konë, Masebi ka pos njerës djetën që kanë hëje, që kanë ndosht, pa të atmeta të unë e i dorë, e vëf një a jurë, edhe me fëdhejt, unë e ndjasëpojnë 7-10, unë e kom vru Austrijën, unë e mdo në Gjermani. Masebi, ta... Sa këtë në Austrijën i të bimi madhë që po mojten? Masebi, të bimi të matë modhë ndjasëpojnë ka mojtë, me 802 vjetë i ka pos, ushtori, kanë thonë latë ku, me bi Ibrahimit. Ku mojtë e në Austrijës? Në kushtenë e mojtë Austrijës. Kufi? Në kushtenë e Austrijës. Edhe automatik të në ka dojnë interpundi i Jugoslavijës, edhe batë e vëbë të në Uzbekistan.
ka e në konë, kush e në konë, aty vjesh mujtë me të rajtë. Po, ajo konë të mili madhë për me posë, po aty gjithë një dhe jam i bindën që ka morë pjesë edhe ma që ishë një tërpesë. Une nuk e kom njëtë atë ku, une jam një akumitë, atë që shenë ku, edhe maja që thmi, po për një asuar me po, une kom porë vitë 1900, e 70, ma që ishë në tërpesën. Atja. Atja ku po për jashtë. E rrëha të një, kë ka posë, Gjermoni, Fransë, Belgjikë, nuk ka venë ba që vebe që nuk i ka hisë në tankuat e eshme që ka posë, që ka posë në diasfor, imigrant vjetër që kënë kuve dja, ka posë edhe në Austri. Ko? Dhe në Austri, së kur një i dollën pjatje për Shqipërije, pa në uvituan e më. Për me drejtu e dhe shqoqës kumëtore, nuk do të thëmë që konë datë me Bej Ibrahimi kësaj treve në këtë rafë. Po me frizimin e këtë aty në masakër, aty në vrasjeve, aty në s'ka i ka po dhe s'ka në konë luftës dytë vëdhërore, dhe s'qoqës atë vetare, për shatin tonë, për rrethën e ka po se dhije 200% në mi bindën që ka po shatës të ngusht edhe vëllatë ngusht e ka po me të shkasnisht. Po, a? E, ato qera që kanë bo, ne e mi konë pëmë tonë, ne e mi ngu, që me tonë, bole që to, hitë gjarë isha i, hitë du isha i, edhe atër e ngonë ilegalet e bacet dhe me nuk i dijone. No. O si Shqiptore, për Shqipëri edhe për adhe, i dije nuk ka po për që këtë rrethin. Gjilan ka duene, thujë, të e ngonë e gjepel mazje, këta e mazje e ngonë, në të kodë bërgusër, për me hesë këtë këtë rrethin. Ka shumë fotografije, këtë një homle, ka posë një barok fotoaparatë që ka fotografuar Gjilan. Edhe në vitim, ka posë një dyqë. Gjilan e dyqë ka posë, edhe ka bohe fotografime, ka bohe kastore, s'ka nishe, ka njëna, ka në konë që Kuslavisë. Këti ka posë, këti ka posë në horë. Fotografume, kasarën, kazemat e ushtijës, Kuslavisë. Kasarën e ushtijës, Kuslavisë, që ato mi fotografi. Ta të e konë ndalune me të pohë me fotografu vjetë e ka tërë. Pregatitje për në slupë. Ka posë dhe së qoftës, që këtë një kua, e asaj me konë kodramikët. Edhe gjeqitët e kejtë, ka sërë në zikë së avisë, ka posë me sërë. Po, a? Mi po malu, të asune për jetë funit, vitin e vashme në 7, e tjetën e konë 7 e mëllën, unë e më nëftu me ka të zekën 7 e tjetën, e ka posë amnin, bile zeqa, zeqa të ishme. Edhe ma vonë, e njofti një, bile doja me konë, i Lëbovicës ta, kjo është që aji konë, që shmetrazës një, da ashim. Ashimi, po. Ashimi, po, da. Isimi. Daja je që e njofti ashi, jo. Ashi Gjiloni të zeqa. Tha ja, zeqa të. Apo ndesh me ditë kjo është kadri zeka, gazetor, është i dollën. Po. Shepora, mërëve që tani jam një kadrisë. Në shyje, në venë, kurë, më se përmanë. Apo këthemi pak të familja, se nuk u konë letë me konë familjar i dhe Ibrahimit, i një veprimtarët cilë të edhe u konë në shenje sërë të udës të Jugoslavijës. Ti ke njësë e ke rukëtu me vëbijen në autobusë, shfarë më atretime? Mone për të ardhën, ushti në krytën fond 69, një januar për të nërën pushim. Po? U konë dhe baba i këti kusherinit, Hakia u konë poshem, u konë një dy kusherinit, i kanë jemi të thamë, baba i këti Hakia, po. Baba ju? Po. Edhe pa të arë poshem, tani edhe unë, se bona një mujtë ditë, pa të ushin e në thora, unë edhe unë morë në Austri. Jena njësën, unë, një miqë jam i Mosli e ka po themnin, dhe biu, edhe dy kusherin, një kani edhe një hasan. Në unë i thëmë pikë të uhit me autobus për Beograd, shkëshme, atë e tani në tre. Po dhe në trene për... Në trene të anë. Në tonë për në Evropë. Po, në në tëtë mërëmi o konë e autobus, po. Ato se rojë, në tëtë mërëmi o konë aty ku në kanë. Ma mërmeja ka gjithë një mëjtë, vesh ku në ka në ullë, ka klicivira, ku në ka vramuja. Për te po ka lesko? Po, po bash në ato klicivira ku janë ato kthejtë, aty me një farë parking, jo po rohë, vesh ke? Po policia dule aty në qitën tablën edhe e nale në autobusin, edhe veç unë him rrëna, kriminal ka patën të Gjilanit, se Birgonën, edhe e nale në autobusin aty edhe dhe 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 Ibrahimi edhe Ibrahim Ramidit, se unë mbjane të një të dytë. Po, dhe kuj keni tha, koferat, valicat edhe
merë një valishet medaljash, në thamë tu nuk kena, po i kena poshtë në autobus. Edhe, tha, që dilni jashtë, u që haka për para, se haka i këmë pacon, edhe në matina, i në talë, u që ajme që akon pak, i në vëzhu maj, u që haj, tha, mos le, tha, ty, tha, nuk tam, tha, medaljen. Tha, ty, tha, për shemë, unë këta i kom një, pa, tha, ku qkoj këta, edhe une, vesh në tretë në dalët. Edhe në kanë shimë valishtë kënë antirpja të buzit, në kanë kontroluhe, për në foka, ne që dikush e ka bo me dje vladve birë, kërë bëshmi gati për munitë për Austri, mos ka bo dishka me marrë me veti. Materiale. Materiale dishka, po ja ka bojnë me dje. Edhe vesh një flamur, i kanë gjithë të flamurat voglë me Shqipojnë, po, po ajo konën, pa ylla, pa. Fillim 70 të sukona, pa 68, pa 68. Pa ylla, pa sukona për Serbi. Po, pa ylla, po, pa ylla. Edhe atë e gjithë në qëtonë dhe ja kanë gjithë një liber, shak i shpathmarën për këtina oficirit të Ismail Maliqit. Për qëti oficirit? Po, për qëti oficirit, qëtë liber, si tha për jazitin partë, që a i ka ditë kejtë, bo që atë libre i ka ditë, edhe atë, ha, tha, shte, tha, këna gjithë, tha, bërë dokument fort, hajde flamurë, jo, po, që kjo liber, po, baja aty, ju tha, aty në të ajnë të ucën kërë konën, po koni matu me një bëson, ka që babën e ka patë major të shtrijit, ajo. Edhe kjo atë u gjithë mirë, tha, dishka, tha, unë tha, këton, tha, për venin tem, për Jugoslavijën, tha, unë tha, u shtrijin edhe përkon, si ka kryu shtrijin, ajo. Po, e ma tha, unë jam interesum, tha, se kun kryu shtrijin, tha, jam ka një smu, tha, dy për para që të ishin të smu, jo, bëshin, tha, dhe unë tha, po du me ditë për venin tem, sa jena të fort, ta nëra, këta në qështu aty në jo. Po, një politikë? Po, një politikë, e ma veç ato dy edhe, shumë pak ty në ju tokën që kur gjanë ty s'ka nevoj shti, ata me më që po kvejta, për edhe pja ty të ma hajtë sukë së vjerë. Po. E, Bastisja kur erdhe ti, një herë për Zvicës, kur kja ordën, hajde? Aja u konë 75. Hajde? Po, unë shkoj që në Belgjikë, te Vlavi, kjo në 72-73, ma nuk i lanë me në Austri edhe dulli, a që në Belgjik, të nënë pata shku në Belgjik a që, po kishka atëherë njerë që të përcjelshin, pata shku e unë, pata anë përshim verët, ka vjeshtë o konën, 75. Të të u pata martu, një dija o nejta me shoqën shpi, edhe u këthe ishmi apet e ishmi sezonera atëherë, u këthe ishme apet e që, edhe kërë më ardhën pushim për vitri ju kona ja, fund 75, në december ashtë, në qëtë mujë. Ta mërë këmë rinjën në shpi, vesh kërë në kanë quë të tyra tritare, dyrve, tyra, po në të sotë janë tre ora, pa të më rinjë natën, unë atë pëta fjetë atë thirë, vesh atë e që ditë, hëndë që atë dëshka u kanë, hëndë që u kanë të në thirë, ato shokë ka që ju vizlojshin policve, ka dritarat edhe ketë me atë matë. Edhe unë kështë u shpia jemë është rrëdhe kumë, ishin konë shpia jemë. E këtina, ketë rrëdhe kumë ishin konën, me polici, me utë, me ketë. Edhe aty, emën të thasë, bom në përme, nejtë, ma. Hini aj, edhe thasë në rrëve, thasë në delë gruja, thasë në ere, për konë më ka shalë e gruën. Emën, s'po bom në përme, po përme, edhe gruhën, më tha gruhën, kështu, kështu, tha dhe ti tha më kështu në po të këne zetë me synë. Edhe ishti një do therbe aty me kontrolue të gruja, ja gjetën vlavja tëre, ja pa dhonën për datë për të bëhonë, a i thunë arke ka një shqipojë në kone madhe vëlla, që ka që, me shqipojë në kone pa yli. Edhe aja shkina hini aty në dhonë, edhe dule dhe pikalcion aty në tjetërit. Po, këtina, po që më shajti, a tha që thash akum gjitha. Po thash aja thash, ari, është thash Shqipojnë, është edhe, po, me parë kjo ble, në që më edhe kur gjëm elan ato nga petë. Ta një dokumente ne kanë morën, shë kanë gjithë letër, atë traka, se të trakat më vitëfonë të ishë. A bo, s'ka pas tjera. Po, edhe o konë i trakë, e morë, aty s'ka pas folve bia, ketë pleshte katunit vetke, shë ka veta jonë gjallë. Aj, po, se në film kërë e ka njëtë, ketë me pleshte ka njëtën për akë lutë e qyshtë. Normal, po, me morë historikë ka lutë. Po, edhe atë trakë e morën, edhe kanë dëgjunë, a i morën me pasosht, me ketë,
më thënën edhe këty në kusherinit, këty në, jënë kohën edhe ata, s'po përnë me përënë, menë me hemë, edhe nëjtë morën pa thjoshtë, edhe më thënën anë me atëm, bëjsh me menë, ku ku më thënë po këthejmi, me shkuë. Dë qësh u bëllë u këthyt atje? U bëllë, më të një dy mujë, dhe shanë atëm tre mujë, veshtu edhe më parë, edhe me morën. A të dalim pak të vrasja ti? E dhemshme po historia. Po e dhemshme o konë, se përshanë dhe i pare, o shkët se pa thënë anë ku ndodhën shumë. Jo, i që vërvallat, bardoshë, ta, e demo këj i pare, po i pare që shumë, po shumë e dhemshme, se e pare ndodhën. Po e vrajtëm e bjenë? E bjenë e kanë vrallë shpitlet. Në Bruxelles. Në Bruxelles, me ditë Bruxelles. Hajde, se vëbija i ka posë edhe familjen atje. Po familjen. Sa fëmi i ka vëbija? E bja i ka shtri, ka 2 gjemë, 4 gjemë e 2 hajta. Krejt i koja është? Ka, po. I përshëndes me gjemë, po. Edhe i falenderojnë shumë për mundësin që nga kanë dhonë. Po. Qështë kje rasti? E të rasti u konë, u konë ditë shtunë, u konë. Unë u konë në Kosovë, pushim. Po? Pizu i zëpëta ardhen. Edhe, u konë ditë e shumë, u konë i farpatarë që këmë shkune, buko shpesha, që? U konë i patarë që këmë atonë një 200 meta për shpi, i thina ku bananaj, ku ka pat banu, e pat bleja shpi për kanë. E patarë u konë, edhe ka donë patarë, kur u këthyje, kur ka atë dera shtepi, se pat bon derën, pa ja qelë brana, dikush, mësë me mujtë me hinje. Po se e ka ditaj, punën e vetë. Ati u konë, në tretin katë e parëshuë që kë shumë për cim ka pasë për në Bruxelles të tojnë u kanon shpia vebi që kënë stacion një trenavë. Po është dy për shqiptartë edhe ku me të atet të vebia shajën në Belgjike që ashtu tojnë. Pa, pa, pa. Po, ku mu drejtu të vebia ju në drejtu, a i ka majt me mund tërë kër i ka regullu leta të ke. Atë, edhe një u kanë të banua në tretin katë. Komunës Gjilonit. U konë të vanua në tretin katë, përvec se aj që u konë aty, edhe familja dhe bitë, u konë në parin katë, aj i dy u konë i fmive, aj në tretin katë u konë. Edhe që këtë gjoni gjendë i patën metën konë, patën dalë, toj që atë i ka pasë që e shabonë matë ushtrije. Njënë i a patën burgozë këtu me se odin dytin, shabonë i patën në Belqika që, edhe i shkoj kënë trening për karate të shka që, edhe kërë o këthyje vebiu për pazarit, i ka ratë zilët. Edhe në atë moment këtë gjallë i shabari u konë të u pregati për me shku trenin, që onëtën e ka morë, edhe u avite mikrofon edhe i ka thonë që a po danu të poshtë edhe e qeli dherën. Nuk ja ka qeli pikonjt. Kërë ka ratë poshtë, jo, ja pas ka qeli pikonjt. Që edhe jëmë të dole honë. Kërë ka ratë poshtë, i ka pa dy vetë. Tu bi se duë, Haga u konë Pragë, derën të e mojtë. Vebija. Po vebiju, u konë derën të e mojtë, qërëni. Se si a ka qërë qabonë, a i ka qërë derën, dhe ata, kur ka dalë aty, i ka pa dy vetë u biseduë, këta në këtë Pragë në këton, vebiju në aton. Edhe kë, i ka thonë Haga, apo me kërën, se ju më banuë, jo, ka thonë ndohet kërën. Edhe kë, frangishë kanë folë ata. Edhe këmë në mjetë të bëllë ata dyju në grepa, në kanë shuë rrugë që me dalone, edhe e kalonën, i kalonën që ashtu të bitë dhe du. Shoqeve bitë u konën podrum, të i latë të pjetë, të i shkunë, atë i latë të pjetë u konën, edhe këmë shabari unë i tërë, këmë nuk a diqë. Gjalli. Po, gjalli. Edhe ka rao për shambë, ku ka i një vebiu mrena, dhe vebitë e ka qelë dherën edhe omë, dhe ka dalën në shkallë. Kur ka dalë shkallë, e ka pa... Se da vojzë? Miradia. Po, se da i martume, i ka 2 qemë. Po, edhe kur ka dalë në shkallë, atë e ka pa piqat i katë i tretë. Me maskë, njeri të shtypë shkallë për pjetë. E kjo ka në vogullë atërë, e ka friku, e ka fshetë derën, ka hi mrena. Dhe, qaj për thonë, sigur, qaj. Kur ka ra poshtë, Vebiu në atë moment ka ronë po drome ka një shoshina që tu i shkun të pijet me cilë. Si ka cilë? Tu i shkun të pijet? Po, e ka një që është zhurë më poshtë, edhe ka ronë poshtë, në shkau për të pijet, edhe pi për masit qaj. Që u konë me mas, shoqa u drejtue. Ka Vebiu,
a i ka gjujt me bim, ketë këtu e ka on plumët, shoshet me bim, ketë i ka pa, thënë, në gjithë tre pluma. Po aja ka pështuve. E ma aja u kone fuqishme, fiko një moshkët, për shemë, aja qashtu e plagodh, ka dorë, ju ka pika tina, për matë, teri në rrugë, kjeri u kone të i pritë. Gruja. U kone të i pritë, kjeri qatë. Po gruja për maska. Gruja për matë, ka dorë, teri në rrugë, ka që. Po, ka hirin kërë. Udba. Po, udbe u kone. Ta ima të nëjë një restaurant të kone aty. Tash, dalë me pak të, a ju vorasë në Belgjikë. Po. Edhe familja, baba ka shku, thoa. Baba ka shku. Ka marë pjesë në vorem. Po, ka marë pjesë në vorem. A patë shumë njerëz në të vorem. Ka patër shumë. Shumë ka patër. E rivarimi kuri, po, tash dalë me. Mas luftë të bo, që orë nuk leorë. Një ditë. 2002. Po, 2002. Po, 2002, pa e qyshe ka patlon amanet, për shumë gjithë punë. A familjet, a e minë fatiu e ka patlon amanet që e shnatë. Prej u glarit, tash është rivarrot se dhe njëherë, në varezat e dëshmore. Bon, t'ju falenduru organizimit të glarit, të fshatit, apo? Me gjithë, komplet. Ha? Falenderit shumë. Emnin Ramezi Sufi, po emnin iniciativa juj ka qenë për me lënë emnin e shkollës të Bebe Ibrahimi. Iniciativa jo nuk honë, por na jemi honë tërëmzumë në ato kohë na të i një bashkëpshatarët e tonë për historinë e Bebe Ibrahimi të dhe punën e ti që ka bonë për një tarë në matë mirë. Dhe në ato kohë na më ka lidhë mu puna me djemë të Bebe Ibrahimit. Në të kohëna une, jem kanë gati se gjeneratet t'yne. Kur ata ishin shkollë me mu, njën ju kanë një vjetë duhet me kanë, Mirsati duhet me kanë një vjetë mas me, Shagani duhet me kanë një vjetë para me. Djemë të Bebejës, gajë se sa me rëndësi. Në të kohëna ata, janë kanë diferencumë në të kohëna dhe pipu shtetit, slavo komunistat herë. Edhe na të e menu se ata, qëfar kanë përjetu ata, na si fshatë dhe rinja ati veni, po edhe në përgjithë si fshati, na kena menu se nuk e kanë pas letë as ata, as babi t'yne, që ja pushtoj jetën për një tarë me matë mirë, poblit që da, përgjithë si. Edhe na kemi shku, ashtu që kemi dojtë si një cu, si jam konë, si një cu, si jam konë, une. Si një cu, si... Iniciative. Një tonë iniciativës, si një cu, rrëthem një ti, une kam inicuë që emlin e shkollës Uglarit, ta maj shkolla... Bebe Ibrahimi. Bebe Ibrahimi. Bravo, falim njerit. Edhe... Do të me konë një njësë, si se dhe salurët me rohë kontributin e vetë. I dekorum vepra figurave Bebe Ibrahimit. I dekorum, unë e këmë borë për bëjarin shaunit, bitin kalumë. Po të se munges të familjes e ke morti. Munges të familjes. Munges, që dhe munges të familjes, në rohë. Tamon. Po, munges të familjes. Se ka borë, dhe vetë se di, më zviti tri u konë ndohër, më të cilën mujë sve di. Tjetër dekorim? Qëto libra, që i kanë... Librat, po, dijet. Dekorimit për shtetit shqiptar nga Bujarë Nishani për figurën dhe primtarin, heroizmin e tina. Falemderit shumë prej gjithve, po njerit falemderit dhe prej familjes tina dhe Bebe Ibrahimit që mundohen sa do pak veprën e babes me e shpalos dhe me smelon mu mykën, edhe pse e ka shteti obligim për këto punë, po tash familja si familje me vetë kontributin e vetë mundohen sa do pak me moj gjallë veprën e tyna, e lërë zoti që gjithë herë tjetojnë veprat e tyne, e gjithë dëshmorëve të kombit, gjitha periudave. Po e shëfë dhe një menjuje, Ibrahim? Po, që të mu më ka dhonë, për të qilu... Për vebijen, Rametlije? Po, për vebijen, po.
Po, kum shkohë, më kanë ormua. Kushtë ka dhe organizata veteranëve luftës të të komunës Gjilanit? Komunës Gjilanit. Falem dhejnë, sa do pak, munderu e pak edhe minjoja nga Shqipria, nga shteti omë. Falem dhejnë për e gjithë në biset, ta shjallom radhen rapsatve, dy lullat edhe një milajem. Falem dhejnë dhe njerë. Thank you.
selin e mbula i tymi Rimin e natrone me bibera imi Hej, jalet tuja plot amanet Ne vend lindje pushova i set Vibrat tuja plot mirati Gjaku e jua ju boliri Vibrat tuja plot mirati Hej, hej, hej Deshmor kom bine histori
Thank you.
shkatoni. Pjesmarzve këtu, Lolzim Ahmeti, faleminderit, Milaim Veseli, faleminderit, Lolzim Hasauni, faleminderit, shumë, na keni nderu, na keni respektu, po edhe para këti emisioni, kemi bërë një emision, shka nuk i anashkaluim asnjë, po na kanë kënu dhe kontakt të Karadakut mirë, po edhe jo, na keni shkrinë sante. Faleminderit shumë, faleminderit, familjes të Vebe Ibrahimit, i përshëndesmin Gurbet për kontributin e kongeset, librave, të emisionit, të gjithë shka faleminderit vllavit Vebe Ibrahimit, Ibrahim Ibrahimit, edhe gjithë familjes, edhe gjithë tjerëve pjesëmarrës, drejtor faleminderit dhe njerë. Ramiz faleminderit dhe njerë. Pro, emisionin mund të ndesni në shtunën tjetër kësmet, edhe i përshëndesmi ku të qeni në misionin e radhës, vazhdo të shihni për smiri.